Miyo, mbretëria ka qenë jeta më e bukur e shqiptarëve. Diktatura, maskarat, tranzicioni maskarat. Shturpi i madh, shturpi i madh që ai dutët banda e 97-ve drejton Shqipërinë. Shturpi i madh. Turp, t'keni turp thoj. Maskaraj! Kriminela, vrasës, përdhunusa, bëtsira, pederas! Nuk të t'jenë parlament! Skizofren, larë ka parlamenti! T'kap qirat, ku t'i kesh? Kështu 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 dhuj? E s'kap kërë për aliu dhuj? Ik pildo, na qa pildo?